Në rrethin e pogradecit ulet numri familjeve të cilat trajtohen me ndihmë ekonomike. Krahasuar me vitin e kaluar, kemi 191 familje më pak të cilat marrin ndihmë ekonomike. Drejtoresha e shërbimit social të bashkisë së Pogradecit, Lindita Bice, shprehet se një nga arsyet është largimi jashtë vendit, pasi ndihma ekonomike që këta persona marrin nuk mjafton për të përballuar shpenzimet minimale. Rrethi i Pogradecit dihet që ka pjesën më të madhe të ndihmës ekonomike si qark. Deri tani trajtohen 4.235 familje për vitin 2022, po ta krahasoj me vitin me një vit më përpara, kemi një ulje për 191 familjesh. Kjo vjen kryesisht sepse shumë familje edhe kanë emigruar, edhe sezonale, kanë iku në Francë, Gjermani për punë sezonale, dhe gjithashtu po bëhet edhe një punë e mirë me zyrën e punës, për arsye se kanë filluar të bashkëpunojnë me ne. Familjet pa të ardhura që nuk kanë, domethënë, familje të cilët kanë një person të sëmur dhe nuk mund ta përballojnë dot me gjithse këtu të ne marrin një kemp të ndihmës ekonomike. Prap, ajo është e pamjaftueshme për këtë. Një reduktim ka pasur edhe tek familjet që trajtohen nga 6% i fondit të kushtëzuar të ndihmës ekonomike, ku vetëm për muajin mars do të trajtohen 158 familje.